Përgëdhelës që bën Krijuesi ndaj mëkatarëve, pra o robët e mi. Mëkatarëve të llojit të rëndë. Të llojit të rëndë. Jo, jo çdo lloj mëkatari, për arsye se secili njeri është mëkatar për kryerjen dhe përsosmërinë, nuk e arrin dot asnjëri prej neve. E, këtë do ta quaja përparësia, përparësia e të qenit mëkatar, mirëpo me lidhje të pashkëputur me Allahun Fuqiplotë. Kjo është shumë e rëndësishme. Për arsye se muaji i Ramazanit Është rasti më ideal për të bërë ndryshime, sikurse e përmendi hoxha i nderuar, e, njerëzit që punojnë vepra të mira, edhe ata kanë nevojë të bëjnë ndryshime, të rritin cilësinë e veprave të tyre, ata që kanë qenë e, jashtë mirësisë, të futen brenda mirësisë dhe të ndrojnë mënyrën e jetës. E, paramendoni atë që ka thonë i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu gëzohet me kthimin e robit të vet. Më tepër sesa një, një grua e cila e gjen fëmijën e saj pas një, pas një shkëputje të gjatë. Ose si më tepër se një njeri i cili, të cilit i ka humb deveja me të gjitha furnizimet, ai e kërkon gjithandej dhe pasi që humb çdo shpresë, i mbyll sytë dhe për një çast i vizatohet deveja para, para, para syve të vet. Dhe ai e kap atë për, për litari edhe thotë, Nga gëzimi i madh thotë, o Allah, unë jam Zoti yt e ti je robi im, thotë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, gaboi nga gëzimi i madh. Paramendo çfarë gëzimi? Allahu i madhruar gëzohet më tepër nga kthimi i mëkatarit. Tash e, si duhet ta konsiderojmë shansin edhe rastin e Ramazanit? Posaçërisht mëkatarët dhe në këtë rast ai i cili ka vendosur të kthehet, ai i cili ka vendosur të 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 pendohet, të bëjë teube. Ai në një farë mënyrë është në një situatë në një situatë që të bëj, ta bëj Zotin e vet të gëzohet shumë me te. Dhe mendoj se kjo është një përparësi shumë e madhe. Për arsye se braktisja e gjithë asaj veprimtarie të kaluar e cila realisht nuk, nuk është dashur që të jetë prezente në jetën e muslimanit. Por ja që Allahu i madhruar kurrnjëherë nuk i mbyll dyert e mëshirës së vet dhe në këtë rast ky njeri e, e, e bën Zotin e vet të gëzohet shumë. Ky njeri fiton shumë. Edhe po pat, edhe po pat fare pak jetë Pas këtij kthimi, unë mendoj se ky njeri ka fitu shumë. Ose, sikurse e përmendi shembullin e atij të kthyerit, i cili as edhe, edhe nuk arriti ta, ta, ta plotësojë projektin e kthimit të tij tek Allahu, prapë se prapë Zoti i madhruar e, e plotësoi atë me mëshirën e tij. Për këtë arsye mendoj se e, përfitimi i çdo njerit prej neve, mundësia e artë që na është ofruar fare pranë duarve të secilit, është që të kthehemi, të pendohemi dhe në asnjë çast të mos Të mos hamendemi, a thua, na pranon Zoti apo jo, na i fal mëkatet apo jo. Për arsye se ne jetojmë, jetojmë dhe sillemi brenda një brenda një orbite, brenda një kornize ku e tëra është e Allahut. Dhe për këtë arsye i dërguari i Allahut edhe kur ka bo lutje ka thonë o Zoti im, ne nuk mund të nuk mund të shpëtojmë e as të strehohemi prej teje përveç tek ti. Që do të thotë ne ikim prej Allahut, ikim prej zemrimit të tij, por tek mëshira e tij. Tek mëshira.